Përshëndetje, sot keme pregatit tortë të tërne apo ravani, si në kohën e përparme që kanë bo, shumë e letë, shumë e thjeshtë. Sot përboj për fest për vitri, urime vitiri krejtve, faleminderit shumë që po më ndjekni. Këtë që kanë duhet janë 6 vej, një tabak të sheqerit, kësë në lojë që kemë për qaj që e përdorim, edhe 700 gram nisështe, jo mil, po nisështe. Tash, kjo duhet shumë e u përzi, shumë, pa e përzi mirë, mirë, deri t'guf, deri dalin ato, si kur vlëne, keni po, si kur vlëne uji, që ashtu kur bohet, që atëherë është tama. Tash vazhdojmë i thejmë votë, votë kena me i tundë me sheqer njëherë, mirë tani, edhe me njësishtë duhet të gjatë po. Tash vazhdoj me sheqerin edhe i qesim. Edhe i përzim që shto një 5 minuta mirë vetë, tani edhe një 10 minuta më duhet kur t'ja qesim një seshte. Ta shë e rritëm shpecim, po kërë qesu në seshte, në lojmë vesh nesho dhe nga dalë dalë. Duhet një 5 minuta, duhet në utrejt qëqeri. Ta që kem tund për një 6-7 minuta, që e farforme ka mord veja me qëqer. Ta që shkoj me një seshten. Këtu janë 700 gram, si se ceka. Qesëm gradualisht. Ta shkojmë veçëm me nesh. Nga dalë dalë. Ta shpër nja 3-4 minuta dhe këta. Kur do me dyfi shumë mundeni me 10 vej, 1 kg një seshte. Tash, për një 4 minuta, e lojmë, e dhe këna me pjekë. Provone, mas që është tasha dhe një tivi, a mu pa uj nga të mëse hani se
O shumë e tërë. Pas e kem tundur, tash ka morë kësi forme, edhe nuk duhet me lanë shumë me pushu, duhet shpejt, tash e lymë tepsien. Tepsien duhet me lymë edhe me mjellë, pakës, mus me u kapë. Për afro një minut, ma shumë nuk bëm e lo me pushu. Edhe që e farfor me kamor. Kjo është recet shumë e vjetër, tradicionale. Kush e din? Besoj që komë në dole mirë. Brume është shumë shumë i mirë. O tash të këshyrim. Kena me e fut në furë për një 40 minuta, 45 në 180 gradë. Edhe kur të hekim në boftë mirë. Pas 45 minuta që ka qëndru në furë, është pjekë. Tash është ka marë formën e duhur. Kjo është e thotë. Edhe tash pe kema letë se për para për shemëll është konë shumë azarë, se është duft me e tund për afro një orë veç me dorë, tash është mikseri për 10 minuta, është shumë shishme, tash është e gaqme për më shërby. Tash është e mbëlsira e gaqme për të shërbyrë, e kem lonë për një orë, pushoj, me mbështjellur me folje dhe e prejm. Kjo e ka mora formën të aman që shduhet tjetë mbështjira. Si që po shihet është shumë njëherë për njëherë e mirë, tash anë të shishme e provojmë. Edhe ju bofte mirë.